Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshiruesit. Allahun, Zotin e vetëm të vërtetë e falenderojmë. Mirësitë dhe bekimet, mëshira e Zotit qoftë mbi të dashurin e tij, mbi të dërguarin e tij, profetin e fundit, Muhammedin alayhi salatu wasalam, si dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. O Allahu Zot, ne kërkojmë prej Teje të na dhurojë xhenetin, e sa të jemi gjallë, o Allah, na mundëso që të punojmë, të veprojmë, të sillemi ashtu siç i ka hije banorëve të xhenetit. O Allah o Zot, na ruaj nga zjarri i xhenemit. E sa të jemi gjallë, o Zot, na mundëso që të ruhemi nga çdo gjë që mund bëhet sebeb për ne për të dënuar në zjarrin e xhenemit, prej veprave, prej sjelljeve apo prej fjalëve. O Allah o Zot, na forcoj imanin dhe besimin ton. O Allah o Zot, na rregullo punët e ahiretit, sa aty do të jetë kthimi ynë. O Allah o Zot, na rregullo punët e kësaj bote, se ne këtu po jetojmë. O Allah o Zot, bëj jetën tonë shkak dhe sebeb që me të na shtohen sevapët dhe të mirat. O Allah o Zot, bëje vdekjen tonë shkak dhe sebeb që me të na ndërpriten gjunahet dhe mëkatet. O Allah o Zot, na bëj neve sot në këtë takim për atyre njerëzve për cilët pejgamberi alayhis salam ka thënë, sa herë që besimtarët mblidhen dhe tubohen për hir të Zotit, për të lexuar Kur'anin ose për të përmendur Allahun, mëshira e Zotit derdhet mbi ta, përjetojnë qetësi shpirtërore siç janë në tokë. Allahu i përmend atë ku është ai, e kur çohen nga këto takime dhe tubime, një zë thret nga qielli, çohuni se Zoti ua ka falur gjunahet, të gjitha të këqijat që i keni pasur, Allahu ua ka kthyer sevape, qofshim ne të gjithë pa përjashtim pjesë e kësaj mirësie të Zotit. Amin. Jemi në vazhdim të komentimit të Kur'anit dhe jemi pikërisht tek Suretu Lejl. Suretu Lejl, kapitulli mbi natën. Nata është e veçantë, sepse nata ka brenda qetësinë. Nata ka brenda mbulesën. Nata ka brenda madhështinë e botës së qiellit, yjeve dhe planeteve që mund t'i jetojë njeriu. Nata ka brenda adhurimin e natës, që është më ndikues dhe lën më shumë gjurmë tek njeriu se sa adhurimi i ditës. Nata ka brenda Kur'anin dhe leximin e Kur'anit. Nata ka brenda syfyrin dhe kohën më të mirë kur mund të lutet njeriu Zotit 1/3 e fundit të natës. Nata ka kohën kur njeriu e çel iftarin, është koha e akşamit. Nata ka adhurime shumë specifike dhe shumë të veçanta. Për këtë arsye dhe Zoti i Madh i ka kushtuar një kapitull të rëndësishëm të Kur'anit pikërisht natës dhe ka quajtur El-Lejl, një kapitull për cilin profeti alayhis salatu wasalam ka dhënë porosi dhe këshilla që të lexohet në namaze nga ana e imamëve për dy arsye. Arsyeja e parë se kanë të mesazhe që njeriu duhet i kujtojë vazhdimisht, dhe arsyeja e dytë se është një kapitull i shkurtër dhe nuk i lodh njerëzit që falen mbas imamëve. Kapitulli El-Lejl, një kapitull që vjen mbas kapitullit Ash-Shams, një kapitull i cili vulos çështjen e kadas dhe të kaderit, vulos e sqaron. Pra, janë 3 sure njëra mbas tjetrës, të cilat merren me analizimin, kurimin dhe shërimin e çështjes që quhet kada dhe kader. Çfarë pozicioni ka njeriu kur themi se Zoti i ka shkruar të gjitha? Por roli i njeriu cili është? Kur themi se Zoti ka programuar gjithçka, por roli i njeriu cili është? A themi ne që Zoti e pas ka shkruar, kështu pas ka qenë kismet, po njeriu çfarë pozicioni ka? A themi ne që Zoti ja ka shkruar njeriu se ku e ka vendin, në xhenet apo në xhenem, po njeriu çfarë bën? A themi ne që në barkun e nënës njeriu i shkruhet se çfarë përfundimi do të ketë, kur do të vdesi, si do të jetë furnizimi i tij, madje edhe se ku do ta ketë vendin, në xhenet apo në xhenem, por roli i njeriu cili është? Roli i Islamit cili është? Roli i profetit alayhis salatu wasalam cili është? Pse Zoti solli profetët në tokë, nëse çdo gjë që nga e shkruar dhe e vulosur? Pse Zoti solli fen, ndërkohë që çdo gjë që nga e shkruar dhe e vulosur? Pse ka ditë kiameti që quhet dita e gjykimit? Si mund të ketë gjykim kur njeriu i është vulosur, i është diktuar dhe ai s'ka vullnet të lirë? Vin 3 sure njëra mbas tjetrës. Suretu El-Beled, e cila të hap horizontin dhe të bën të kuptosh se ti je i vendosur në një pikë të barabartë nga Zoti përballë dy rrugëve.
wa hadaynahu an-najdayn. Njeriu ja bëm të qartë të dyja rrugët. Dhe vjen Suretu ash-Shams, e cila ngarkon me detyrë dhe përgjegjësi vetëm njeriu. Suretu al-Balad sqaron se njeriu është përballë dy rrugëve dhe zgjedh ose të mirën ose të keqen. Wa hadaynahu an-najdayn falaqtahama al-aqaba wama adraka ma al-aqaba fakku raqaba ila deri në fund. Ne ja bëm të qartë njeriu të dyja rrugët. Ai zgjodhi rrugën e vështirë, ta të pjetën që e çon në xhenet, ose zgjodhi dyshezën për që e çon në xhenem. Vjen Suretu ash-Shams, komplet analizë tjetër, po plotësimi i pjesës parë ku Zoti thot në surën ash-Shams, thot i madhi Zot Allahu xhalla xhelaluhu fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Zoti e pajisi njeriu me aftësinë për të qenë i përkushtuar ose për të qenë i shthurur. Zoti e pajisi njeriu me aftësinë e plot për të qenë i udhëzuar, për të qenë i mbar ose për të qenë i shthurur. Atëherë, në rastin e parë tha që ti kam bërë qartë të dyja rrugët. Në rastin e dytë tha, unë ta kam dhënë ty aftësinë dhe ti kam vendosur dy komponentët brenda. Dy komponentët brenda. Për këtë arsye çfarë tha në ajetin pasues? Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ka shpëtuar ai që veten e tij e pastroi, e dlirsoi, ai që ku është shkrimi, që ka shkruar Zoti, ku është caktimi, ku është njeriu. Ka shpëtuar ai që veten e tij e ka pastruar dhe ka humbur dhe është shkatruar ai që veten e tij nuk e pastroi, nuk e dlirsoi, nuk e lartësoi, etj. Tek komentet që ne kemi bërë në surën ash-Shams. Vjen Suretu al-Lejl, sqaron gjagjëzën dhe zgjidh problemin, si ka mundësi. Si ka mundësi. Disa argumenta thonë që Zoti ka shkruar gjithçka. Disa argumenta tjera po thonë, jo, njeriu ka dorë gjithçka. Ora, kush është pozicioni i vërtet dhe si zgjidhet ky, le të themi, komplikacion apo ngërç në raport me kaderin? Për dhënë përgjigjen do të lexojmë sot ajetet, po përpara se të lexojmë ajetet, ne e kemi thënë vazhdimisht. Njeriu nuk mund të japi një gjykim. Njeriu nuk mund të japi një përkufizim. Njeriu nuk mund të ngrejë një teori në Islam, në qoftë se nuk i mbledh të gjitha argumentat bashkë. Është e vërtetë që disa argumenta në Islam të japin imazhin sikur njeriu s'ka në dorë asgjë, e çdo gjë është e vulosur dhe ka marr fund çdo gjë. Dhe është e vërtetë që disa argumente, siç ishte ky për shembull në surën Shams, të japin imazhin sikur njeriu ka të gjitha në dorë, edhe Zoti s'ka asgjë në dorë. Po njeriu bën çfarë det ai. Ndërkohë që faktikisht këtu kemi një dyzim. Kemi një dyzim mes asaj që është e Zotit dhe Zoti ka në dorë gjithçka dhe mes asaj që njeriu bën dhe normalisht kjo është pjesa jonë që ne do të sqarojmë sot dhe këtë na sqaron shumë mirë kush siç e thash pra na jep sqarimin Suretu al-Lejl. Atëherë le ta shohim surën al-Lejl. Dhe ajeti që ne do të komentojmë sot është plotësimi i 3 ajeteve të kaluara. Në ajetet e kaluara thoshte Zoti i Madh: "Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra." Ajetet që do të komentojmë sot, ajetet që do të komentojmë sot janë 3 ajete, jo më shumë. "Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra." Ajetet e para thoshin, ata që besuan të vërtetën, u ruajtën dhe u bën të devotshëm, dhanë nga të mira që ju ka dhënë Zoti, do t'u lehtësohet rruga për në xhenet. Do t'u lehtësohet xheneti. Do t'u lehtësohet të jenë korrekt dhe do t'u mbyllet jeta me të mirë. Ndërsa ata, ajetet sot, të cilët nuk besuan, nuk u ruajtën dhe u treguan dorështënguar nga të mira që ju ka dhënë Zoti, do t'ju lehtësohet e vështira xhenemi, rruga për xhenem.
Domethënë, njeriu nëse beson, mundohet të jetë sa më korrekt me Zotin, i jep prej të mirave që ka dhënë Zoti, ky njeri ka dhënë një shenjë për veten e tij se është prej xhenetlive. Dhe një njeri i cili mohon apo nuk beson, apo nuk tregohet i përkushtuar dhe i devotshëm, apo nuk jep nga të mira që ka dhënë Zoti, ky ka dhënë një argument për veten e tij se ku është. Le të vim tek ngjarja. Ne ngjarjen e kemi përmend në fund të mësimit të kaluar dhe po e përsërisim ngjarjen. Një ditë, profeti alayhis salatu wassalam, siç tregohet nga Aliu radhiyallahu ta'ala anhu, ju drejtohet shokëve të tij dhe ju thotë: "Gjithë secilit për jush i është caktuar vendi se ku e ka vendin, në xhenet ose në xhehenem. I është caktuar, është mbyll kjo punë, është vulos." Njëri prej sahabëve tha: "O pejgamberi i Zotit, është shkruar dhe vulosur se Zoti e ka ditur, apo se çfarë po bëjmë ne?" Profeti alayhis salatu wasalam tha: "Është shkruar dhe vulosur në bazë të asaj që Zoti e ka ditur." Tha sahabiu: "Po mirë, tha, ne pse po punojmë? Nëse çdo gjë që ka e vulosur dhe e mbyllur, puna jon çfarë kuptimi ka?" A nuk është kjo pyetje me vend? Pyetje me vend, pavarësisht se pyetja nisi gabim, dhe pavarësisht se profeti e miratoi pyetjen dhe e zhyti më thellë pyetsin që të bënte këtë pyetjen e fundit. Tha profeti alayhis salatu wassalam: "I'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lah." Ju punoni se gjithë secilit për jush, gjoje, do t'i lehtësohet puna për vendin në të cilin ai është krijuar. Xhenetliut në këtë botë do t'i lehtësohen punë të xhenetlive. Xhehenemliut në këtë botë do t'i lehtësohen punë të xhehenemlive. Ju punoni se gjithë secilit do t'i lehtësohen punët për vendin në të cilin ai është krijuar. Pastaj profeti tha: "Lexoni për më shumë." Kjo është prej rasteve të ralla që kur profeti jep një mësim mbi Islamin, thot argumenti nga Kurani. Për më shumë tha lexoni fjalën e Zotit: "Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra." Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Ata që besuan, o treguan të devotshëm dhe u ruajtën, dhanë nga të mira që ju ka dhënë Zoti, do t'u lehtësojmë rrugën për në xhenet. Ata të cilët mohuan, e përgënjeshtruan vërtetën, nuk dhanë nga të mira që ju ka dhënë Zoti, do t'u lehtësojmë rrugën për xhenem. Ata të cilët ju punoni se gjithë secili do t'i lehtësohet puna për vendin në të cilin ai është krijuar. Atëherë le të vim tek analiza. Zoti është i drejtë. Zoti nuk bën padrejtësi. Zoti thot: "O robët e mi, unë ja kam bërë haram të ndaluar padrejtësinë vetes time, prandaj mos bëni padrejtësi." Zoti i solli profetën në tokë për çfarë? Që njerëzit të sqarohen cila është e vërteta dhe cila është e kota. Wa qulil haqqu min rabbikum, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Thuaje të vërtetën që erdhi nga Zoti yt. Kush të doj të besoj dhe kush të doj të mohoj. Walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an. Po të donte Zoti, do t'i kishte bërë gjithë besimtar. Po çfarë ka ndodhur? S'ka dash Zoti t'i detyroj njerëzit, apo t'i vulos njerëzit. Çfarë ka ndodhur faktikisht? Atëherë dëgjoje analizën. Zoti di gjithçka. Dhe dija e Zotit nuk ka fillim, se vetë Zoti s'ka fillim. Zoti është i gjithditur, ai din gjithçka. Dhe dija e Zotit nuk ka një fillim, sepse vetë Zoti s'ka fillim, është pa fillim. Dhe dija e tij është pa fillim. Zoti është absolut, dhe dija e tij është absolute. Zoti i madh, pyetje, e kam këtë pyetje për gjithë. Zoti i madh, kur e ka ditë Zoti, pyetje, kur e ka ditë Zoti se çfarë do të bëjmë ne në këtë botë? Qysh me qenien e tij, me ekzistencën e tij e cila nuk ka fillim. Sepse Zoti nuk është se ka një datë fillimi.
Është pa fillim Zoti, sepse është Zot, se po të kishte Zoti fillim, s'është më Zot. Po edhe dija e tij ka qenë absolute qysh me ekzistencën e tij si Zot. Kështu që çdo gjë që ne e bëjmë, çdo gjë që ne e veprojmë, çdo lloj lëvizja e gjakut në damarët tanë, gjethja e pemës kur bie në tokë, filizi kur mbin nga toka, çdo lloj mikrobet, viruset, zogj, qelizat, atomet, protonet, neutronet, kuartet, çfarë them unë, bota, yjet, planetet, gjithçka është e ditur nga Zoti çfarë ka qenë, çfarë është dhe çfarë do të ndodhi. Madje, dija e Zotit është më perfekte se sa kaq. Gjërat që nuk ekzistojnë, po të ekzistonin, si do të ishin. Kështu që unë edhe ti, dhe çfarëdo që bëjmë ne, këtë Zoti e ka ditë. Deri këtu, i ka hyrë Zoti kujt në hak? Jo. Zoti ka ditë se çfarë do të bëjmë ne të gjithë. E ka ditë Zoti këtë gjë. Sepse është Zot. Se po ta mësonte Zoti se çfarë do të bëjmë ne, masi ne ta bëjmë, atëherë ai nuk është më Zot, është shikues, është dëshmitar, është si quhet njëri i cili po shef një film edhe i mëson detajet e filmit dal nga dal. Zoti këtë që ka ditur për krijesat e tij e ka shkruar. Ku e ka shkruar? Në librin mahfudh, Lejl mahfudh, në librin e ruajtur, atje tek Zoti. Kur ka ndodhur kjo ngjarje? Kjo ngjarje ka datë. 50.000 vjet përpara se Zoti të krijonte qiellin dhe tokën. Ka thënë profeti alayhi salatu wasalam, gjëja e parë që Zoti krijoi ishte pena. Ndërkohë që arshi ishte mbi oqean. Dhe i tha penës Zoti, shkruaj, dhe pena i thot Zotit, o Zoti, po ç'të shkruaj? Tha Zoti, shkruaj çfarë do të ndodhë deri në ditën e Kiametit. Dija e Zotit se çfarë do të ndodhë deri në ditën e Kiametit është e shkruar diku. Ku është e shkruar? Në Lejl mahfudh. Po ka mundësi që të shkruhet në një pllak gjithçka? Ka mundësi apo s'ka mundësi? Nëse beson Zotin absolut, ka mundësi. Nëse e mendon Zotin si një shkrimtar, nëse e mendon Zotin si një njeri, nëse e mendon Zotin si pronar të një shtyp shkronje, është e pamundur. A nëse e mendon për Zotin siç është ai absolut, çfarë e ka ditur Zoti se do të ndodh, e ka shkruar. Ka këtu padrejtësi, ka këtu faj Zoti. Çfarë e ka ditur, e ka shkruar. E ka ditë Zoti se filani do të jetë burr i keq i poshtër maskara? E ka ditë, e ka shkruar. E ka ditë Zoti se ai tjetri do të jetë njëri i mirë, i përkushtuar ndaj familjes, do të jetë njëri i devotshëm? E ka shkruar. A ka këtu padrejtësi? A ka këtu aromë hyrje në hak? S'ka absolutisht. Çfarë e ka ditur, e ka shkruar. E treta, çfarë e ka ditur Zoti dhe e ka shkruar, dëshiroi ai dhe vullneti i tij ishte që të ndodh fiks siç e ka ditur dhe e ka shkruar ai. Po këtu ka në që s'ka asgjë. E diti gjithçka, e shkroi gjithçka dhe dëshiron që gjërat siç e ka ditur ai dhe siç e ka shkruar ai të ndodhin. Pa është e pamundur të shkruar diçka në libër atje që do të ndodhi filan ditë, filan ngjarje dhe mos të ndodhi. Nuk ndodh, sepse atëherë ai më nuk është Zot. Dhe në momentin që ndodhin gjërat, Allahu xhelalu është ai i cili e mundson dhe e krijon. Për këtë arsye, këto ditë më ka ardhur shumë herë kjo pyetje më irrituese që kam marrë këto ditë ka qenë, kush e bëri virusin, Zoti apo njeriu? Or çan këta njerëz. E bën njeriu sikur më qenë një Zot tjetër. Zoti bën diçka, po ka edhe njeriu bën diçka tjetër. Zoti ndoshta s'ka dashur me bë virusin, po ja që e bën ca njerëz. Këta njerëz nuk e perceptojnë Zotin ashtu siç duhet.
Edhe këta njerëz që e bën virusin nëse e kanë bërë, apo i bën atij një mutacion, apo i bën atij një ndërhyrje, apo i bën atij ku e diun. Edhe këta njerëz mendjen kush u Allah, që po e përdorin për keq, Allahu, Zoti i gjithësisë. Dhe Zoti i lejon që ta bëjnë, se ky pra është Zoti, sepse ka ditë gjykimi. Se nuk mund bëhet gjyqi për diçka që nuk e ke lënë tjetrin të lirë. Të ka lënë të lirë dhe të ka thënë 1, 2, 3, 4, e shkele e ke venin në burg, në ferr. Nuk e shkele, ke venin në xhenet. Pa ai ma aty të ka lënë të lirë. Li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul, në mënyrë që njerëzit mos kenë si të thonë Zotit ditën e Kiametit, pse si qysh tek. S'ka arsye ke Zoti ditën e Kiametit. Ai ti ka bërë të qarta të gjitha, ti zgjidh çfarë duash. Ai diti gjithçka, e shkroi gjithçka, dëshiroi që çfarë diti ai dhe e shkroi të ndodh ashtu siç është e ditur prej tij dhe e shkruar prej tij, dhe në momentin që ndodhin gjërat janë të krijuara prej Zotit, pavarësisht se aktori, pavarësisht se autori, pavarësisht se bërësi është njeriu, po faktikisht është Zoti, ai i cili ja ka lejuar njeriu, ja ka dhënë aftësi njeriu, ja ka dhënë mundësi njeriu për të punuar për mirë ose për keq. Atëherë ne dalim në kuptimin e plot të asaj që thot profeti alayhis salam. Gjithsecili ti është vulosur, po kjo vulosje është bërë në saj të kujt? Në saj të dijes që Zoti e ka ditë se çfarë do të bëjmë ne. E ka ditë Zoti që ne do të bëjmë mirë, ka thonë ky është xhenetli. E ka ditë Zoti se do të bëjmë keq, ka thonë ky është xhenemli. Kaq, mbaroi historia. Po ne sot do të bëjmë atë që Zoti e ka ditë që ne do ta bëjmë. Ama ne, nëse jemi të sinqertë në atë që bëjmë, mund të kuptojmë se ku jemi, këtu apo këtu. Xhenetliut të ahiretit në këtë botë i lehtësohen punë e xhenetlive. Xhehenemliut në botën tjetër në këtë botë i lehtësohen punët e xhehenemlive. Njeriu mund ta kuptojë që është në këtë botë, se ku është. Nëse është besimtar i sinqert, nëse i bën punën për hir të Zotit, nëse mundohet të jetë në rregull me Zotin e tij, nëse ecën sipas porosive që ka dhënë Zoti, ai është për xhenetlive. Ai nuk bën që thotë unë jam për xhenetlive dhe trafi gjoksin, po është shenjë që është për xhenetlive. Nëse njeriu bën punë xhehenemlish gjatë gjithë jetës, kjo është një shenjë që ky është për xhehenemlive. A mund bëj Zoti mrekulli me këtë rastin e dytë, që ky të udhëzohet? Po, mund bëj Zoti mrekulli me njëri i cili ka qenë skëter gjithë jetën, në momentin e fundit të jetës i flet dikush, thotë shahadetin, bëhet xhenetli. Ashtu siç mundon edhe me këtë tjetrin, që shkon gjithë jetën mirë, e prish me i punë, pastaj me i tjetër mund dali prej feje dhe shkon në xhenem. Në të dyja rastet Zoti e ka ditë se si do ta mbylli ky dhe si do ta mbylli ky. Dhe Zoti ka shkruar gjithçka, edhe këtë mbylljen, e si pasojë dhe ku do të jetë përfundimi, po Zoti nuk i bën padrejtësi askujt. Atëherë nëse ne e kuptojmë kaderin kështu, e kuptojmë këtë hadithin qartë. Dhe e kuptojmë fjalën e profetit alayhis salatu selam, për cilin ka thënë Imam ibn Rexhepi në komentin e 40 haditheve, thotë ky hadith, dëgjoje, ky hadith i ka lënë të parët pa gjumë. Cili është hadithi që ka lënë parët pa gjumë? Hadithi Abdullah ibn Mesudit. Çfarë thot hadithi Abdullah ibn Mesudit? Thot ndoshta njeriu punon gjithë jetën e tij, punët e banorëve të xhenetit, derisa mos të jetë mes tij dhe xhenetit vetëm se një kut, 30 cm. 30 cm sa ky libri, Kurani, i ka ngel me u fut në xhenet. Aty thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, zbulohet sekreti se çfarë ka shkruar Zoti për këtë njeri. Bën punë të xhehenemlive dhe kalon në xhehenem. Ndoshta një njeri gjithë jetën punon si xhehenemli, derisa mos mbetet mes tij dhe xhehenemit vetëm se një kut, 30 cm. Aty zbulohet sekreti se çfarë ka shkruar Zoti për të, bën një punë të xhenetlive dhe futet në xhenet. Thot Ibn Rexhepi, ky hadith njerëzit e hershëm i kalon pa gjumë. Me çfarë kuptimi? Njerëzit kanë pas frikë, ore, me të vërtetë un po bëj, po mos e mbyll keq. Ore, me të vërtetë dikush duket shumë i keq, pa ai mund ta mbylli mirë. Mirë, po ky hadith është gabim që të jepet kaq, sepse ka hadithe të tjera që sjellin këtë hadith.
Le ta shohim hadithin tek Imam Muslimi. Në Sahihun e Muslimit tregohet se në një ngjarje njëri prej sahabëve bën të kërdim në mesin e zyrtarëve. Dhe kur vinin tek profeti, njerëzit herë pas here, profeti i Zotit filani, thoshte profeti, ai është në zjarr. Subhanallah. Vite tjetër, o profeti i Zotit filani po na zbardh faqen, ai është në zjarr, thoshte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Vinte tjetër, o profeti i Zotit filani, ai është në zjarr. I pari, i dyti, i treti, i katërti, i pesti, i gjashtë. Derisa erdhi një sahab, pra një shok i profetit dhe i tha, o profeti i Zotit filani, tha, po na mbron dhe po na zbardh faqen. Tha profeti alayhis salam, ai është në zjarr. Këti sahabiut sikur i ngul thika në shpinë. Tha si? Tha ai është në zjarr. Ky sahabiu tani e la profetin dhe filloi e la gjithçka dhe filloi ta ndiqte. Thotë ndoqa derisa shkoi në një moment që ky u plagos. Dhe kur u plagos, mori shpatën dhe anguli vetes, vrau veten. Ky tani e la luftën, la gjithçka dhe po vinte me vrap tek pejgamberi alayhis salam. Dhe profeti që po e shifte që ky po vraponte drejt tij dhe u takuan ball për ball. Tha o pejgamberi i Zotit, tha po. Dëshmoj, tha, se ti je me të vërtet profeti i Zotit. Tha profeti, çfarë ka ndodhur? Tha filani, tha. Haj, tha profeti. Tha filani bëri kështu. Tha profeti, unë dëshmoj se jam profeti i Zotit. Pastaj tha, kjo fjalia e zgjidh gjithçka. Tha, ndoshta ndonjëri prej njerëzve bën punë prej punëve banorëve të xhenetit, në atë që shohin njerëzit, në atë që ju duket njerëzve. Dhe Zoti në fund të jetës zbulon të vërtetën e tij. Dhe i mbyllet jeta me çfarë ka qenë e vërteta brenda tij. Dhe si ti mbyllet jeta, ashtu do të përfundojë. E ndoshta një tjetër bën punë si punë të xhenemlive në atë që shohin njerëzit. Punë xhenemlish, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mirë po ai në vetveten e tij është i sinqert. Mund të jetë ignorant, mund të jetë i paditur, mund të jetë i bindur se kjo është e vërteta dhe s'ka arrit dikush ta bindi dhe t'ia largoj dilemat dhe dyshimet, s'ka arrit kush t'i përgjigjet ndoshta. Dhe në fund të jetës, Zoti këtë mirësinë që ai ka ja nxjerr. Thot shahadetin dhe i mbyllet jeta për xhenet. Atëherë ne marrim panoramën e qartë tek këto tre sure. Suretu El-Beled, Suretu Ash-Shams edhe Suretu El-Lejl. Punoni se gjithsecilit për jush në këtë botë do t'i lehtësohen punët për vendin në të cilin ai është krijuar. Kush është krijuar për xhenet? Pra që Zoti e ka ditë se ky njeri është për xhenetlive në bazë të dijes së Zotit se çfarë do të bëjë ky njeri në këtë botë është e pamundur që të cillet si xhenemli. Se Zoti nuk mund gabojë në dijen e tij. Dhe kush e ka ditë Zoti se është xhenemli dhe është shkruajt vendi për xhenem, është e pamundur që të cillet në këtë botë vetëm se si xhenemli. Sepse dija e Zotit nuk gabon. Atëherë besoj se me këtë sqarim është sqaruar edhe çështja e qadasit dhe kaderit. Ktu japim përgjigje hadithit të dritës dhe të hijes. Ktu japim përgjigje hadithit të grushtave të Zotit, një grusht këtu, një grusht atje. Ktu japim përgjigje të gjithë dilemave që kanë bën me çështjen e qadas dhe të kaderit. Zoti ka ditë gjithçka, çfarë ka ditur e ka shkruar, dhe çfarë ka Zoti e ka shkruar, dëshiroi dhe vullneti i tij ishte që të ndodhi dhe në momentin që ndodh krijohet nga Zoti. Mbaroi historia kaq. Po ne çfarë roli kemi? Mirë pyetje. Pse na solli neve Zoti në këtë botë? Kur Zoti e ka ditë se çfarë do të bëj? Kjo është pyetje e bukur dhe me vend. Pse neve na solli Zoti në këtë botë, ndërkohë që ai ka ditë se çfarë do të bëj? Zoti na solli neve në këtë botë sepse nuk mund shpërblehet dhe ndëshkohet dikush se çfarë di Zoti se çfarë do të bënte ai. Sepse edhe nëse do ta bënte Zoti këtë punë, normalisht do të ishte e drejta e tij se në punë fare ai është mbreti, krijuesi, si jep llogaria skujt, por nuk do të ishte normale. Kështu që ai ty të shpërblen jo për atë që di ai, po për atë që ke bërë ti, pavarësisht se ai e ka ditë. Dhe nëse ai dikën e dëshkon me drejtsinë e tij,
e ndëshkon në sajt e asaj që ai punon, jo se çfarë ka ditë Zoti. Tani llogaritë njëri dilte përpara Zotit në Kiametit. Pa krijuar fare, pa ardhur fare në këtë botë. Thotë Zoti ti e ke vendin në xhenet o robi. Po pse o Zot? Sepse ti po të vishe në dynja do të bësh 1 2 3 4 5 në fund fare do amësh me shahadet, prandaj në xhenet prandaj edhe nuk krijova fare se e disha. Tjetri ti tha e ke vendin në xhenem, po pse? Sepse ti tha po të vishe në dynja do të bësh 1 2 3 4 5 6 7 do të mbyllë jeta në këtë mënyrë dhe vendin të xhenemit. A mund ta bonte Zoti këtë punë? Mund ta bonte. Do të jepte kujt llogari Zoti po ta bonte këtë punë askujt. Po Zoti nuk veproi kështu. Zoti të solli ty në këtë botë në mënyrë që ti jesh ai që bën. Për këtë arsye, kur flet Allahu për banorët e xhenetit, në fund fare i mbyll ajetet, ky është shpërblimi që Zoti përgatiti për ju në sajt e asaj që ju keni vepruar. Dhe kur flet për banorët e xhenemit, thotë ky është ndëshkimi i përgatitur për ju në sajt e asaj që ju keni punuar. Atëherë këtu marrin kuptim argumentat dhe çdo lloj çështje që vjen për kaderin ti ja jep të njëjtën përgjigje. Thot dikush, po mirë më valla, ka një hadith që thotë Zoti me nurin e tij ju paraqit shpirtrave. Kë e zuri nuri i Zotit në këtë botë është i udhëzuar dhe kë nuk e zuri nuri i Zotit në këtë botë është i humbur. Përgjigja shumë e thjeshtë. Cila është përgjigja? Përgjigja është ka zënë nuri i Zotit ata që Zoti e ka ditë se meritojnë udhëzimin dhe do të udhëzohen. Dhe ka zënë hija apo errësira ata të cilët Zoti e ka ditë që nuk e meritojnë apo që nuk do të udhëzohen. Hadithi tjetër, përgjigje, thot Zoti i Madh, mori një grusht dhe tha, këta janë banorët e xhenetit dhe s'dua t'ia di dhe s'pyes askën. Këta e thanë grushtin tjetër, tha, këta janë banorët e xhenemit dhe s'dua t'ia di dhe s'pyes askën. Përgjigja, ata që kanë qenë në grushtin e banorëve të xhenetit kanë qenë ata që Zoti e ka ditë se do të jenë xhenetli dhe meritojnë udhëzimin, dhe ata që kanë qenë në grushtin e banorëve të xhenemit janë ata të cilët Zoti e ka ditë se do të jenë banorë të xhenemit dhe Zoti i Madh i pikërisht i mori me këtë grusht. Hadithi tjetër, hadithi i 2 listave. Një ditë profeti alayhis salam nxorri një listë të madhe dhe aty kishte një shkrim shumë të imet si një ferman të gjatë. Dhe pastaj ai fermani u zhduk. Tha, kjo ishte lista e banorëve të xhenetit, emrat e tyre dhe emrat e baballarëve të tyre dhe të fisëve të tyre. Pastaj nxorri një ferman tjetër nga krahu i majt me një shkrim shumë të imet, nuk lexohej nga larg. Dhe tha, kjo është lista e banorëve të xhenemit dhe e njerëzve të cilët do të jenë në xhenem, emrat e tyre dhe emrat e baballarëve dhe fisëve të tyre dhe u zhduk lista. Pra, çfarë përgjigje ka kjo? Në këtë listë kanë qenë ata që Zoti e ka ditë që do të udhëzohen dhe meritojnë, në këtë listë kanë qenë ata që Zoti e ka ditë që nuk do të udhëzohen dhe nuk e meritojnë. Mbaroi histori. Pra, nëse ne e kuptojmë kaderin, çdo lloj pyetje që të na vijnë kader, ne mund t'i japim përgjigje. Nëse ne nuk e kuptojmë mirë kaderin, o do të kalojmë në ekstremin e xhebrive, të cilët thanë njeriu është robot, i vë Zoti atë programin, edhe ai bën si robot, ose në problemin e kaderive që thonë jo, Zoti s'bën kurrë kështu. Zoti e lën njeriu të lirë, madje edhe Zoti e kupton, masi njeriu e vepron ekstrem, edhe ky tjetri ekstrem dhe e mesmja është pa kalu në 2 ekstremet dhe thuash çdo gjë është e shkruar nga Zoti në bazë të dijes që Zoti e ka ditë se çfarë ne do të veprojmë dhe ne jemi në këtë botë për të zbatuar atë që faktikisht ne duhet të bëjmë edhe e bëjmë dhe jo se Zoti na e ka diktuar dhe jo se Zoti na e ka vulosur, po jemi ne ata të cilët shkruajmë për jetën tonë. Për këtë arsye kur dalin njeriu përpara Zotit, çfarë thot Zoti? Çfarë thot Zoti? Thot Zoti, wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhrijuhu yawma al-qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabak. Çdo njeriu do të japë me regjistrin librin e punëve të tij në dorë ditën e Kiametit. Edhe do t'i thuhet lexoje librin që ke shkruar vetë. Ne jemi autorët e librit të jetës. Në saj të asaj që do të ta mbyllim librin, do të jetë dhe përfundimi ynë. Në saj të asaj që do ta mbyllim librin, do të jetë përfundimi ynë. Ne jemi autorët, ne jemi aktorët, ne jemi regjisorët, ne jemi skenaristët. Dhe ne do të jemi ata të cilët do të bëjmë në fund fare edhe atë që do ta shohë dhe do të gjykojë. Bëu vetë llogaritësi i punës tënde, i librit tënd,
Si me thënë Zoti po thot, bëj gjyqin vetes tënde. Bëj llogarit vetë robi, s'merren fare. Bëj vetë llogarit, ku e ke vendin, në xhenet apo në xhenem. Lusë Allahun me Zotin e Madh, Zotin e gjithësisë, që të jemi ne për atyre njerëzve që bëjnë vepra të mira, i përkushtohen Zotit me sinqeritet dhe punojnë për atë ditë që kur dalim përpara Zotit dalim me faqe të bardhë. Amin. Normalisht që do të ndalim në komentin e këtyre ajeteve javën e ardhshme, po komenti do të jetë i shpejtë se ne pothuajse thelbin e dham, thjesht do të bëjmë një qëndrim tek ajetet për të komentuar më gjerë dhe më gjatë pse pikërisht janë specifikuar këto gjëra dhe nuk janë përmendur gjëra tjera, pse është bërë kjo renditje dhe nuk ka ardhur renditja në formë tjetër, siç kemi bërë në 3 ajetet që trajtuam javën e kaluar. Deri atëherë ju lej në amanetin e Zotit, Zoti ju ruajt, Zoti largoft nga ne këtë bela, këtë siklet, këtë hall që na ka zënë neve dhe gjithë njerëzimin. Zoti na ruajt neve, familjet tona, të dashurit ton, të shtrenjtët ton. Zoti e ruajt këtë popull dhe shqiptarët kudo që janë dhe botën mbar dalt me selamet nga ky siklet dhe nga ky hall. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.